Një mal me mal, njeri pa par. O moj nan. Pikë së pari, dua të përmend atë që tregoi Shpëtimi në para promovimit videoklipit. Unë e kam patur Shpëtimin djalë kur isha studente, akoma pa qenë nënë vetë. Edhe kemi luajtur në një përrallë, film shkollor ka qenë, Shi me gjak. Edhe aty ai është Isa i vogël. Po do që Shpëtimi është rritur, është bërë muzikant, shumë i mirë, njeri profesionist, me një zë të shkëlqyer, instrumentist shumë i mirë. Dhe dëgjojmë pas një premiere, këtu në Kumanovë, që këndonte dikush edhe i binte pianos. U mrekullova nga ai zë. Afrohem që ta uroj, edhe ai më tregon që unë dikur kam qenë djali yt. Edhe unë prej atëherë e thras djali. Shumë Djali bukur. Shumë histori e bukur. Edhe kur më thirri për videoklipin, më bie telefoni Shpëtim Mustafa. Edhe thot Orgesi, Shpëtim Mustafa. A, djali, thash. Edhe Shpëtimi më tregoi që kam një videoklip për nënën. Më tha, kush do e bënte më mirë se ti? Unë ndjeva e përkëdhelur. Sigurisht, më erdhi shumë mirë që pata bashkëpunim, do jem gjithmonë e gatshme për t'ju dhënë një dorë ndihme të rive, sidomos kur janë të talentuar. Unë e di sa e vështirë është që të krijosh një vepër arti, qoftë një këngë, qoftë videoklipi, edhe ndihem e nderuar kur mund t'ju jap ndihmën time.